U infektua nga koronavirusi ndron jetë në moshën 52 vjeç, këngëtari njohur që ka lënë gjurmë të thella në botën e muzikës. Koronavirusi po përhapet me shpejtësi në të gjithë botën dhe po na merr edhe shumë artistë të njohur. Këngëtari i njohur Troy Sneed nuk ka mundur dot të shpëtojë koronavirusit. Ai fatkeqësisht ka ndruar jetë në moshën 52 vjeç, ditën e ditëlindjes në spitalin e Floridës. Ai është i njohur për harmonizimin e këngës së famshme Hallelujah. Fillimet e karrierës së tij kanë nisur duke kënduar Ungjillin me korin masiv të Gjorgjis. Ai gjithashtu u shfaq me korin në filmin The Preacher Wife, duke interpretuar bashk me Whitney Houston dhe Denzel Washington. A i ndimoj në formimin e You for Christ, e cila përbëhej nga antar midis moshës 12 vjeç nga kori masiv i Gjorgjis. A i fitoj gjithashtu një nominim në Grammy Awards për punën e ti në albumin You for Christ në vitin 1999. A i shërbeu gjithashtu si prodhues muzikor në këngën e famshme The Struggle and Dead. Të albumit të ti, që unë gjitë në vendin e parë në listën e këngëve më të mira ungjillore në Billboard në vitin 2006.